Nënt shteta së vunë pranga gjatë një operacioni policor, mbi bazën e informacioneve të siguruara në rrugë operative nga policia e Durrësit, pasi ushtronin aktivitetin kriminal të shitjes së lëndëve narkotike në afërsi të shkollave në qytetin e Kavajës. Si rezultati i veprimeve hetimore dhe operacionale, u bë i mundur dokumentimi ligjor i veprimtarisë kriminale të shtetazit të përfshirë në këtë rrjet të shitjes së lëndëve narkotike, si dhe ekzekutimi i masës së sigurisë arrest në Burg për 9 nga 12 shtetasit të cilët akuzohen nga gjykata për veprën penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve. Konkretisht u ekzekutua masa e sigurisë arrest në Burg për 9 shtetas të moshave 20 deri në 48 vjeç, të gjithë banues në Kavaj. Gjithashtu u shpallën në kërkim 3 shtetasit e tjerë të akuzuar, banues në Kavaj. Policia po vijon punën për lokalizimin dhe kapjen e tyre. Nga hetimet dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin ushtronin aktivitetin e paligjshëm të shitjes së lëndëve narkotike pranë shkollave të qytetit të Kavajës. Gjatë operacionit u sekuestronë cilësinë e provës materiale, sasitë e lëndëve të dyshuara narkotike, kokainë dhe kanabis sativa, të ndara në doza si dhe disa celular. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme hetimore.